Hyrja në fuqi e kodit penal për të mitur ka gjetur të papërgatitur edhe avokatët. Ky konstatim u bë nga kreu avokatëve penalist, Sajmir Vishaj. Sipas Vishaj, në këtë situatë është e nevojshme të krijohet hapësira jo vetëm për ngritjen e institucioneve të reja, por edhe për trajtimin e avokatëve, gjyqtarëve, prokurorëve dhe psikologëve. Ne që ndeshemi për ditë në seanca gjyqësore, sot jemi për të dëgjuar, sepse hyrja e kodit të drejtësisë penale për të mitur në 1 janar është e vërtetë që na ka gjetur pa përgatitur dhe jemi pikërisht ne ata që juftuam sot dhe të dëgjojmë nëpërmjet e debateve të mësojmë jo vetëm atë që është shkruar, edhe pse nuk ka një eksperiencë apo praktikë të deri tanishëm. Një nga elementët i cili është tetë i rëndësishëm dhe që aktualisht bën të vështirë zbatimin e këtij kodi, por që duhet mbajtur në vëmendje nga shteti, është krijimi i institucioneve që ky ligj parashikon sa i përket trajtimit të të miturve. Prej 4 muajsh është në fuqi kodi penal për të mitur, i cili kërkon që çdo person nën 18 vjeç të trajtohet në mënyrë specifike përballë konfliktit me ligjin. Të miturit duhet së pari t'u afrohet një psikolog, të qëndrojnë në ambiente të veçuara, si në komisariate, ashtu edhe në paraburgim e përballë togave të zeza në gjykat. Aktualisht në paraburgimet e vendit ndodhen 25 persona të mitur, 7 prej tyre mes moshës 14-16 vjeç dhe 18 të tjerë të moshave 16-18 vjeç.